shëndetit riprodhues të miratuar në vitin 2020. Ky dikaster thekson se nuk ka kurrikul të veçantë për edukim seksual dhe as tekste shkollore ku fëmijët mësojnë për edukimi seksual. Lidhur me Dora Cakët për mësimdhënës, prej vitit 2019 janë trajnuar më shumë se 2500 mësimdhënës. Deri tani nuk ka pas asnjë shqetësim nga asnjë vend apal përfshirë ekspertë shëndetësor, psikolog, mësimdhënës, drejtorë të shkollave, drejtoritë komunale apo palë të tjera në lidhje me përmbajtjen e Dora Cakëve. Pra nga asnjë mësimdhënës nuk është ngritur kurrë më parë kjo temë, thuhet në njoftim. Kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku ka falenderuar komunat e udhëhequra nga LDK-ja që refuzuan, siç tha ai, pa hezitim përmbajtjen e teksteve të edukatës seksuale, duke thënë se kështu detyruan qeverinë të ndryshojë pozicionin. Ai ka falenderuar edhe qytetarët për reagim të shpejtë, ndërsa tha se nëse vinë në pushtet do të përmirësojnë përmbajtjen e teksteve. Sipas tij, si parti e qendrës së djathtë, familja dhe fëmia